Në ditarin e orës 19 ndër të tjera juftoj të ndishni. Presidenti Ilir Meta e konsideroi situatën aktuale politike një krizë kushtetuese, institucionale dhe politike. Kreu i shtetit i bëri thirrje partive të bëjnë hapa pas dhe të dialogojnë për zgjidhjen e krizës. Opozita përgatitet të protestojë sërish nesër përpara kuvendit, ndërkohë që aty zhvillohet seanca parlamentare. Lideri demokrat Lulzim Basha paralajmëroi se nuk do të njohë vendimet e kuvendit, nesër betohen deputetët e rinj nga lista e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Elona Gjylmi dhe Julian Kasapi do të jenë live për të na informuar për zhvillimet kryesore nga politika, protestën e nesërme të opozitës dhe masat e marra nga policia në vijim të këtij ditari informativ. 2 ditë pas vetë dorëzimit për vrasjen e ndodhur në blok, gjykata la të lirë Ervin Matën, 31 vjeçari, dëshmoi para grupit hetimor se nuk kishte lidhje me vrasjen dhe se ishte larguar sapo dëgjoi të shtënat. Tension në marrëdhëniet mes Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Kosovës. Haradinaj Fajson, ambasadore në SBA, ndërsa Kadri Veseli paralajmëron se kriza me Amerikën mund të sjellë rrëzimin e qeverisë. Donald Trump në vështirësi, demokratët paralajmërojnë nisjen e një hetimi të ri për abuzim me pushtetin. Presidenti amerikan rrezikon shkarkimin dhe ndjekjen penale. Federata Shqiptare e Futbollit akuzon policinë e shtetit se po bën trajtim selektiv të klubeve gjatë sfidave të futbollit dhe kërcënon në ndërprerje të kampionatit. Sipas policisë, faji për dhunën në stadiume është i vetë FSHF-s që nuk garanton kushtet e sigurisë. Zonja dhe zotrinj, mirëmbrëma, ky është ditari i orës 19 këtu në A2 CNN. Një krizë politike, kushtetuese dhe institucionale. Me këtë konfirmim, kreu i shtetit Ilir Meta ka thyer heshtjen duke kërkuar që partitë politike të nisin dialogun dhe të bëjnë hapa pas. Deklarata e presidentit vjen një ditë para protestës së paralajmëruar të opozitës përpara kuvendit, kur klima politike është acaruar dhe palët duken larg njëra tjetrës. Por pavarësisht thirrjes për dialog, kreu i shtetit është kufizuar në një deklaratë publike mbi palët dhe ka lënë ende pezull rolin e ndërmjetësit për të gjetur rrugën e zgjidhjes. Merët socialistët e kanë mirëpritur këtë rol nga Meta, por kur duket se situata vazhdon të agravohet dhe kur ende nuk duket asnjë shenjë se Basha dhe Rama do të ulen në një tryezë. Me këtë qëndrim distant mbi palët dhe me ndërkombëtarët që deri tani kanë refuzuar të negociojnë, kriza duket se do të vazhdojë gjatë. Ndjekim deklaratën e presidentit Meta dhe kthehemi në studio për një shpjegim më të detajuar të situatës me gazetaren tonë Elona Gjylmi. Edhe pse e sheh si krizë institucionale dhe kushtetuese për Ilir Metën ka ende rrugëzidhje për ngërçin politik. Presidenti gjatë konferencës me homologun sloven ripërsëriti thirrjen që palët të bëjnë hapa pas dhe të vënë para interesin kombëtar. Jemi në kushtet e një krize politike kushtetuese dhe institucionale, e cila mund dhe duhet ishte shmangur. Në mënyrë të vazhdueshme dhe sistematike kam apeluar për reformë, për dialog midis palëve, jo vetëm për të evituar këtë situatë, në vijim edhe të thirrjeve të mjaftueshme më pashme, që palët të bëjnë hapa pas dhe të reflektojnë me përgjegjësi për të rivendosur normalitetin politik, demokratik, kushtetues dhe institucional në vend. Unë besoj se kur ka vullnet dhe përgjegjësi dhe vjen planta interesat kombëtare dhe interesi kombëtar, duhet të na shtyjë drejt zgjidhjeve të mençura dhe drejt zgjidhjes politike të kësaj situate. Më herët gjatë deklaratave të tij, presidenti pati dënuar ndjekjen e mandateve nga ana e opozitës, duke i quajtur akt ekstrem, por me gjithë thirrjet e ministrave të kabinetit Rama për të luajtur rolin e negociatorit, kreu i shtetit nuk ka dhënë ende një përgjigje, nëse do ta marrë përsipër këtë detyrë. Opozita rikthehet nesër paradite në protestën përpara parlamentit. Lulzim Basha dhe Monika Kryemadhi folën për deputetët që pritet të betohen në seancë, duke i quajtur ato klonimet të dështuara të Edi Ramës.
Elona Gjylmi ka ndjekur zhvillimet kryesore në kampin opozitar dhe ne kemi në këto momente në lidhje të drejtë për drejtë. Elona, çfarë u vendos në takimin e partive opozitare? A kishte një përgjigje nga ana e aleatëve të Partisë Demokratike për ftesën e bërë nga kryeministri Rama? Kanë qenë unison Denisa dhe aleatët e zotit Basha me vetë kreun e Partisë Demokratike për sa i përket refuzimit të një tryeze dialogu me kryeministrin Rama. Gjatë ditës së sotme të gjithë ish deputetët e opozitës kishin zbarkuar në terren për të kërkuar pjesëmarrjen më të madhe në protestën që do të zhvillohet nesër para ambienteve të Parlamentit të Shqipërisë, pra pikërisht në ambientet ku ndodhem unë. Duhet thënë se një pjesë e mirë e tyre kishin lëshuar ftesa nëpërmjet rrjeteve sociale apo dhe video se si duhet të mbroheshin nga përdorimi i gazit lotciellësh dhe ekspozimi ndaj këtij kimikati. Por gjatë ditës së sotme zoti Basha, siç e the edhe ti, mblodhi aleatët për të koordinuar qëndrimin që do të mbajnë gjatë ditës së nesërme dhe foli dhe pikërisht për atë që do të ndodhë në seancën e ditës së martë në orën 10 dhe futjen në ciklin e Partisë Demokratike të deputetëve që ishin poshtë listave në partitë respektive të PD-s dhe LSI-s. Ju ftoj të ndiqni materialin e përgatitur gjatë ditës së sotme. Kjo ishte dera që krijonte akses deputetëve të Partisë Demokratike me sallën e seancave plenare, por me dorëzimin e mandateve prej tyre, kuvendi ka vendosur të shtojë masat e sigurisë për të frenuar simpatizantët e Partisë Demokratike të deportojnë në oborrin e kuvendit. Pas dy dyerve metalike, ndodhet bloku betonit dhe më pas telat me gjemba. Por këto masa shtesë të sigurisë nuk e kanë frenuar PD-n dhe aleatët të përgatiten për protestën e radhës. Madje as prania e Përteja Timuri e deputetëve që të martën do të bëjnë betimin në siglën e PD-s dhe LSI-s. Klonimet e dështuara që Edi Rama do përpiqet të shes nesër si fasad opozit. Nuk ka për të pasur fasad opozit. Orët e këtij sistemi kanë filluar të numërohen mbrapsht me 16 shkurt dhe nesër është një ditë tjetër për të treguar që shqiptarët janë të vendosur. Hyrja e 4 deputetëve që janë aty, qytetarët nuk i kanë votuar ata, qytetarët kanë votuar Lëvizjen Socialiste për Integrim me Petrit Vasilin kryetar partie në atë kohë. Megjithatë, markata e gjithë zgjallë është në treg, kështu që blegërimat e tyre do t'i dëgjojmë në parlament shumë shpejt. Protesta pritet të jetë ngjashme me atë të 26 shkurtit. Gjatë paraditës së të hënës, deputetët u shpërndan në terren për të kërkuar sa më shumë pjesëmarrje për të martë në orën 10, por në këtë frymë akuzash, cila do të ishte zgjidhja? Jo se Lulzim Bashës për dialog me Edi Ramën ju bashkuan edhe aleatët. Po padyshim që duhet jap dorëheqjen. Vetmja mënyrë që mund të diskutojë Edi Rama është pozicioni e kryetarit të Partisë Socialiste. Çdo hap politik që do të vijojë fillon mbas largimit të tij nga zyrë. S'mund të qëndrojë më një kryeministër i kriminalëve në atë zyrë. Ka mbaru kjo kohë. Iku koha. Pas mbledhjes me aleatët, kreu i PD-s foli për ekzistencën e dosjes 184 të vjedhjes së zgjedhjeve në Dibër, por që mbajtet e fshehur nga prokuroria. Si që mund të shihni Denisa, në ambientet e parlamentit gjithçka mbetet e qetë, ndryshe nga mbrëmja që i parapriu seancës së ditës së martës së kaluar, nuk janë vendosur tela me gjemba në ambientet e jashtme të institucionit ku deputetët e majorancës do të mblidhen për të votuar ligjet në agjendë dhe do të bëhet dhe betimi i 4 deputetëve të rinj që do të kryejnë funksionin e opozitës në siglën e Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe Partisë Demokratike. Gjithçka vazhdon të jetë e qetë, nuk kemi përforcime në radhët e efektive të Gardës së Republikës dhe nuk e dim nëse ky është një sinjal pozitiv që seanca e nesërme do të jetë e qetë, të paktën nga informacionet që mund të kenë shërbimet e inteligjencës dhe dhënë drejtuesve të Ministrisë së Brendshme, por sidoqoftë kemi një situatë dhe një panoramë krejt të ndryshme nga ajo e një javë më parë. Faleminderit, ishte Elona Gjylmi live nga Kuvendi i Shqipërisë. Kuvendi do të mblidhet nesër në seancë në orën 10. Kryeparlamentari Ruçi ka zyrtarizuar orën gjatë mbledhjes së grupit të Partisë Socialiste. Ndërkohë Partia Demokratike ka njoftuar nisjen e protestës përpara kuvendit gjysmë ore përpara nisjes së seancës. Në mbledhjen e grupit socialist mësohet se kuvendi ka kërkuar Ministrisë së Brendshme të garantojë sigurinë fizike të deputetëve,
Kujtojmë se policia e shtetit nuk ka dhënë leje për zhvillimin e protestës nga opozita, duke argumentuar se rrezikon jetën e deputetëve dhe cënon sigurinë kombëtare. Ndërkohë, në seancën e të martës pritet betohen edhe 4 deputetët e rinj të Lëvizjes Socialiste për Integrim, të cilët pranuan mandatin e deputetit pas tërheqjes së opozitës së bashkuar. Drejtmarrjes së mandatit të deputetit është dhe Lefter Malishi i Partisë Demokratike, i cili sot dorëzoi në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve formularin e dekriminalizimit. Ne nuk negociojmë demokracinë në këtë vend, por ftesa për dialog me opozitën mbetet e hapur. Kështu shpreh zëvendës kryeministri Erion Braço i ftuar në A2 CNN, sa i takon dosjes 339, Braço tha se ajo është nën hetim dhe se në përgjime nuk ka dalë as pak emri i kryebashkiakut Dako se ka ofruar para për të blerë vota. Nuk negociojmë demokracinë në këtë vend. Nuk negociojmë as kushtetutën, nuk negociojmë as ligjshmërinë. Ne jemi gati të ulemi, të flasim për të gjitha garancit që kërkon opozita, ftesë të cilën e bëjmë prej 1 viti e kusur, e kemi bërë në parlament, ju kemi dhënë një letër të bardhë përpara, të shkruajnë çfarë duan ata si garanci për çdo gjë. Dosja 339 është një dosje nën hetim. Nuk ka lidhje me blerjen e votës. Ka lidhje me aktivitete kriminale të disa personave, të cilët prokuroria i ka pasur nën hetim për aktivitetet të tjera kriminale, jo për blerjen e votës. Në krahun tjetër, aq sa ka dalë në media është një thrim e asaj që unë kam parë. Dhe po ju them që nuk gjen në asnjë rresht të përgjimeve të zbardhur që Vangjush Dako, në cilësinë e kryetarit bashkisë apo drejtuesit politik të Partisë Socialiste në qarkun e Durrësit, të ketë kërkuar vot përkundrejt parave, të ketë ofruar para për të blerë vota, dhe nuk ka as edhe një gërm që të vërtetoj se Vangjush Dako ka blerë dhe ka materializuar në kutitë e votimit vota pikërisht përmes kësaj rrugë. Dhe në rast se ka një element, qoftë edhe një element që implikon drejtuesin tim politik në ato zgjedhje, atëherë po, të përgjigjet ligjërisht nga fillimi deri në fund. Policia prej 24 orësh ka kaluar në gatishmëri për protestën e opozitës përpara parlamentit. Julian Kasapi ka ndjekur nga afër planin e masave të policisë. Kam në këto momente në lidhje të drejtë për drejtë. Juliana, ka masa të shtuara në krahasim me protestat e kaluara? Është e vërtet, Denisa, edhe pse protesta është konsideruar si e palishme nga ana e policisë, referuar dhe korrespondencës që uniformat blu kanë pasur me deputet të opozitës, me përfaqësues të opozitës, duhet thënë se gjithsesi policia ka marrë masat e nevojshme për të garantuar të gjithë mbarvajtjen e protestës. Përsa i përket masave të sigurisë, mund të themi se ato janë të njëjtat, pra parashikohet i njëjti skenar si dhe në protestën e fundit, do të ketë një angazhim të paktën të rreth 1300 efektive në të gjithë perimetrin që rrethon seancën plenare, pra Parlamentin e Republikës së Shqipërisë. Ndërkohë, ajo që vihet re të paktën nga masat shtesë sigurisë, pritet dhe një rikthim i telave me gjemba, të cilat do të rrethojnë të paktën disa nga hyrjet e seancës plenare, por është vënë re dhe vendosja ose instalimi i disa kamerave me resolucion të lartë, të paktën hyrjet parlamentit, por dhe në pjesën pas saj në zonën e pedonales. Kjo të paktën sipas policisë bëhet për të bërë të mundur identifikimin e të gjitha atyre personave të cilët mund qëllojnë me mjetet forta në drejtim të policisë. Por ndërsa policia ka marrë këto masa shtesë të sigurisë, e njëjta gjë mund të thuhet dhe për opozitën e bashkuar, e cila edhe ajo ka marrë masat e veta. Për më tepër ndjekim materialin. Ndonë se policia ka kaluar në gatishmëri prej 24 orësh për protestën e 5 marsit, e njëjta gjë mund të thuhet dhe për opozitën e bashkuar. Të rinjtë e Lëvizjes Socialiste për Integrim kanë menduar se si mund të përballojnë gazin lotësjellës. Me mjete rrethanore ata kanë përgatitur madje edhe mësojnë se si protestuesit mund të krijojnë maska kundra gaz. Protestën policia e konsideroi të palishme, ndërsa i kërkoi opozitës ta bëjë atë në një vendodhje tjetër dhe jo pranë parlamentit, pasi cënohet siguria dhe jeta e deputetëve.
Pas incidenteve me 26 shkurt këtë herë pranë parlamentit janë instaluar kamera sigurie me resolucion të lartë. Të vendosura në hyrje të parlamentit dhe pranë pedonales, forcat operacionale pritet të identifikojnë të gjitha ata persona që mund të qëllojnë drejt uniformave blu. Edhe kësaj here kordoni është i njëjtë me efektiv të rendit dhe forcat e ndërhyrjes së shpejtë, ndërsa pritet të shihet nëse do jetë e nevojshme ndërhyrja autobotit për shpërndarjen e turmës, e cila kësaj here ka marrë masa për gazin lotësielës. Ishte kolegu Julian Kasapi në këtë raportim live. Ambasada amerikane ka njoftuar të gjithë shtetasit e saj që do të reagohen të kujdesshëm ditën e martë për shkak të zhvillimit të protestës së opozitës pranë parlamentit. Në një njoftim i bëhet thirrje shtetasve amerikanë të shmangin kalimin pranë ndërtesës së parlamentit, atë të kryeministrisë si dhe institucioneve të tjera qeveritare. Ambasada thekson se demonstrata pritet të ndodhë kur Kuvendi i Shqipërisë të mblidhet në seancë. Kozjatja e demonstratave është e panjohur. Grupi njerëzve do të protestojnë ndaj qeverisë. Forcat e sigurisë kanë përdorur ujë dhe gaz lotësielës gjatë protestave të fundit, shmangni pikat e grumbullimit dhe vendet ku demonstratat janë të pashmangshme ose të vazhdueshme. Kryeministri Rama foli sot për policinë e dikurshme përpara studentëve që do të jenë pjesë e policisë kriminale në Akademinë e Sigurisë. Rama tha se tashmë synohet të rifreskimi i trupës policore. Për ne është fare e qartë që ripërtritja generacionale e policisë shtetit është një sfidë e jashtëzakonshme në kushtet kur, siç e nënvizoi me plot drejt dhe ministri, kjo akademi u braktis dhe faktikisht u mbyll për vite të tëra dhe tani më ka filluar të jap kontributet e para në këtë ripërtritje. Vini në policinë e shtetit në një fazë të rëndësishme, në një fazë të ndërmjetme mes policisë që kishim, një policie të braktisur, një policie të tradhtuar, një policie që jo sipas me, po sipas raporteve të partnerëve tanë që gjithmonë e kanë mbështetur dhe i kanë qëndruar pranë policisë, dhe cilët gjerasin të i përshëndes për praninë e tyre këtu, ishte policia më e keq paguar, policia më e moshuar dhe policia më e pashkolluar në vipamje të mesatares rajonale. Doma penale e gjykatës së Tiranës liroi Ervin Matën, 31 vjeçari i vedorzuar 2 ditë më parë në polici për vrasjen e 4 tetorit në zonën e ish-bllokut. Për Matën u caktua detyrim paraqitje. I ri u tha në polici se për ngjarjen nuk kishte dieni dhe se vetë ai nuk kishte qelluar me armë. Gjatë dëshmisë së tij përpara oficerëve, Mata tha se ishte larguar nga lokali Monopol sapo kishte dëgjuar të shtënat. Në ngjarjen e 4 tetorit të vitit të kaluar mbeti vrarë Fabian Gaxha dhe u plagos Servis Martinaj. I shpallur në kërkim për vrasje është ish komando Merviol Bilo. Eduard Alimi është deputeti i parë demokrat që vendosi të lërë mandatin e deputetit dhe politikën për t'u rikthyer që prej një viti profesionit të tij të juristit. Në intervistën e parë që prej asaj kohe, Alimi analizoi të gjithë problematikën e krijuar në drejtsinë shqiptare. Treja, sipas Alimit, momentet që dolën jashtë çdo parashikimi të kushtetutës konsensuale të vitit 2016, dhe më flagranti është se gjyqtarët po japin vendime jashtë kontrollit dhe po punojnë si për ditën e tyre të fundit. Dhe ai mungon politika e Eduard Alimit, ndiqni përgjigjen bashkë me optikën e tij për drejtësinë e re. Kemi gati një vit që nuk kemi gjykatë kushtetuese dhe akoma nuk kemi një datë se kur do krijohet gjykata kushtetuese. Kjo ishte ndoshta e paparashikuar apo e paimagjinueshme. Nuk kemi akoma një gjykatë lartë dhe akoma nuk kemi një datë se kur do të krijohet gjykata e lartë. Çdo muaj vin nga 2 deri në 3000 dosje nga rrethet, që do të thotë se në diku nga qershori i vitit të ardhshëm do jenë rreth 50000 dosje. Dhe në qoftë se do të krijohet në qershor kjo gjykatë, pra me 19 anëtarë të gjykatës së lartë, atëherë çdo qytetari apo çdo kompanie do t'i duhet të paktën 7 vjet që të marrë një vendim nga gjykata e lartë. Po ashtu një element i tretë që nuk ishte imagjinuar është
mungesa totale e llogaridhënies që kanë gjyqtarët sot. Nuk i japin llogari askujt për vendimet që ata japin. Pjesë e mirë e gjyqtarëve dhe prokurorëve, kur e shohin që kanë ikur edhe gjyqtarë dhe prokurorë të ndershëm, ata e dinë shumë mirë se nuk do ta kalojnë këtë procesin e vettingut. Dhe me që dinë që nuk do ta kalojnë procesin e vettingut, atëherë punojnë si për ditën e fundit. Pra thonë që kur na vjen radha ne do ikim. Ministria e Drejtësisë e ka të pamundur që të bëjë inspektime, pra inspektimet nuk i bën më Ministria e Drejtësisë. Këshilli i Lartë Gjyqësor që është krijuar e ka të pamundur ligjërisht që të bëjë inspektime, po kështu edhe Prokuroria e Përgjithshme e ka të pamundur që të bëjë inspektime, pasi inspektime duhet i bëj Inspektoriati i Lartë i Drejtësisë, i cili akoma nuk dihet se kur do të krijohet. Prej një viti zoti Halimi jashtë politikës në profesionin tuaj, a ja ndjeni mungesën? Ja. Nuk ja ndjeni. Faleminderit që ishit sot këtu. Faleminderit dhe ju për ftesën. Një ngjarje e rëndur regjistrua në Korçë kur një grua e moshuar dyshohet se është mbytur nga i biri i cili konsumonte pije alkolike. Nazimet Demollari, 85 vjeçe, nëna e 4 djemve, është gjetur e pajet në apartamentin e saj në lagjen 14 në Korçë. Viktima jetonte së bashku me djalin e saj Nesim Demollari rreth 60-ve në të njëjtën banesë, ndërsa 3 djemë të tjerë jetojnë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Tiranë. Konata e saj, Gjurgjie Demollari, shprehet e shokuar për ngjarjen e rëndë. Vinj, hap derën, ishte dera e hapur. Ajo si ishte vetë. E shikoj në krevat të shrirë. E ngrita që. Nazime. Tha qarë keme smurja, më tha. Edhe desha i kësha për në qikose dhe në qik. Tha ngrita që ta. Tha vështjenja. Tha jo me lërë, tha se jam e smurë, nuk ma hahet. E shriva prapër në krevat. Vjen kuj pe jashti pasaj. Me gjeti brenda atje. Edhe tha, kjo të ka thirur, tha. Jo, i tha shunit dhe ta sho vetë. E filloj Berica debate, që pasa i ka se unë jam dhe smur, jo me diabet, jo me kështu dhe nuk. A i si të duk ishte i deur? I deur tap ishte, po të them. Ajo duhet varur. Pik mua bet. Mbi 20.000 familje janë larguar nga skema e ndihmës ekonomike. Sipas raportit të Shërbimit Social Shtetëror për vitin 2018, kjo ka ndodhur për shkak të mospërputhjeve në deklarim nga ana e tyre. Numri më i madh i familjeve të larguara i përket qarqeve të Vlorës, Kukësit, Shkodrës dhe Dibrës. Mbi 20.000 familje kanë dalë nga skema e ndihmës ekonomike gjatë vitit 2018. Kjo është shifra që bëhet publike në raportin e Shërbimit Social Shtetëror për vitin që lan pas. Sipas të dhënave, përfitues të ndihmës në total janë 51.834 familje dhe individ në nevojë, ndërkohë që 20.202 familje të tjera janë refuzuar nga sistemi për mospërputhje gjatë verifikimit të dhënave. Shërbimi Social Shtetëror bën të ditur se numri i lartë rezultuar me mospërputhje ka qenë për shkak të mosdeklarimit të automjetit, marrëdhëniet me punësimin, mosdeklarim pagash të sakta, mospërputhjet të deklarimi pensionit duke mos deklaruar pensionin e invaliditetit në masa të sakta, por më së shumti ka pasur mospërputhje për shkak të mosdeklarimit të pensionit familjar. Qarku me numrin më të lartë të mospërputhjeve është Vlora, pasuar nga Kukësi, Shkodra dhe Dibra. 8.000 lekë të reja është ndihma maksimale që shteti u jep familjeve në nevojë. A mendoni se kjo është e mjaftueshme? Sigurisht që ja. Kur neve jemi punëtor me rroga nga 350 e 360 dhe nuk na del. Se të paguash ujë, drita e gjitha, s'ke se si. Për familjet shqiptare duhet pak më shumë sepse janë shpenzimet e shtëpisë, duhet drita, duhet. Edhe buka me 80.000 lekë nuk mund të jetosh për një muaj, është shumë e vogël. Shpenzimet dhe për çmimet që janë sot nuk janë të mjaftueshme. E kupton, është diçka jetosh maksimumi 8 ditë nga 32 ditët e muajit, edhe 20 e sa ditë mos mjetosh. Kur? 80.000 lekë? Që janë 80.000 lekë? Asi jes janë 80.000 lekë. I thes mjell me 30.000 lekë. Për të përballuar jetesën një njeri nuk besoj se mund të haj me 8.000 lekë. Shteti duhet bëjë me vegën djeri nivelin jetik mesatar që duhet tu. Duhet të jetë sipas minimumit jetik të paktën zonal, paktën kushtet e Shqipërisë, që është do llogaritje. Qeveria po shfrytëzon skemën e re të ndihmës ekonomike për të mburrur me shifrat e uljes së varfërisë. Sipas ish deputetes demokrate Oriola Pampuri, zbatimi i sistemit të ri ka larguar nga kjo skemë qindra familje në varfëri ekstreme. Qeveria sipas saj duhet të bëjë llogaritjen e minimumit jetik për të caktuar masën e duhur të përfitimit.
Skema e re e ndihmës ekonomike ka përjashtuar nga përfitimi i pagesës qindra familje në nevojë. Ish deputete e Partisë Demokratike Oriola Pampuri është shprehur se sistemi i pikëzimit është korruptiv për shkak se skualifikon edhe ato shtëpi në varfëri ekstreme. Të thuash që kanë dalë nga skema e ndihmës ekonomike persona të cilët nuk e meritonin këtë, ju a them me bindje, tani kam shkelur terrenin dhe kam takuar posaçërisht qindra familje të cilat janë përjashtuar nga skema e ndihmës ekonomike. Aurora, një të vetme nuk kam gjetur që nuk e meritonte ndihmën ekonomike. Nuk mund të themi që skema e ndihmës ekonomike ishte abuzive. Mund të themi që sistemi i pikëzimit sot është abuziv dhe do të thoja çon drejt një sistemi korruptiv. Sipas Pampurit, në hartimin e pagesave të ndihmës ekonomike, qeveria duhet të bëjë edhe llogaritjen e minimumit jetik për individët dhe jo të ulë fondet duke reduktuar përfituesit. Buxheti i shtetit ka dhënë më pak para për skemën e ndihmës ekonomike. Sipas të dhënave zyrtare të Shërbimit Social Shtetëror, gjatë vitit 2018, fondi total për skemën e të varfërve ishte rreth 3.1 miliard lek, kundrejt vitit 2017 fondi është kurrur me 1.4 miliard lek. Trendi në rënje i fondeve për të varfrit shkon në paralel me nxjerrjen nga skema të mbi 20.000 familjeve gjatë vitit 2018. Sipas ligjit të varfrit, në çdo qark evidentohen nga pushteti vendor, qarton edhe listat përkatëse. Fondet jepen nga buxheti i shtetit, ndërsa bashkitë kryejnë rolin e shpërndarësit të fondeve. Ndryshimet e paketës fiskale kanë hyrë në fuqi zyrtarisht pas botimit në fletoren zyrtare. Duke nisur nga data 26 shkurt, reklamat në mediat audiovizive tatohen në masën 6%, po ashtu si furnizimi i librave dhe furnizimi i autobusëve elektrik. Ndryshimet në ligjin për tatimin mbi vlerën e shtuar përfshin edhe përjashtimin nga kjo taks për nën-kontraktorët në fushën e përpunimit të mallrave jo shqiptare që rieksportohen sërish jashtë vendit. Në fuqi kanë hyrë edhe ndryshimet e kundërshtuara nga shoqatat e prodhuesve, ato për aplikimin e normës prej 6% për kompensimin e fermerëve dhe përjashtimin nga kjo taks për importin e inputeve bujqësore dhe makinave bujqësore. Të përjashtuara nga TFSH-ja janë zyrtarisht edhe shërbimet veterinare dhe importi i lëndëve që përdoren për prodhimin e barnave. Guroret në malin e Krujës do të mbyllen përfundimisht. Aktiviteti 12 bizneseve do të zhvendoset në një zonë tjetër, ndërsa mali i Krujës do të kthehet në zonë të mbrojtur. Vendimi firmosur nga 4 ministri vjen në kuadër të vitit të Skënderbeut, që me sa duket po i vazhdon efektet edhe në vitin pasues. Është folur gjithmonë për mbylljen e guroreve në Krujë, por me sa duket viti i Skënderbeut ka shërbyer për të arritur një vendim të tillë. Pas 30 vjetësh shfrytëzim, masakra mjedisore, mbyllje dhe rihapje të guroreve, mali i Krujës shpallet zonë mbrojtur. Nisma është marrë për vitin e Skënderbeut në korrik të 2018-s, por që po i shtrin efektet e tij edhe këtë vit. 4 ministri firmosin mbylljen e aktivitetit të 12 guroreve në këtë zonë. Për zonën e malit Krujës, me propozimin e Ministrisë Mjedisit, është miratuar vendimi i Këshillit Ministrave i datës 26/7/2018 për ta shpallur këtë zonë peizazh natyror i mbrojtur. Në zbatim të këtij vendimi, të marrë në vitin e Skënderbeut, në këto kushte, të 12 subjektet duhet ndërpresin me urgjentisht aktivitetin e tyre në këtë zonë. Me mbylljen e guroreve, mali i Krujës do të rehabilitohet për të kthyer në një zonë të gjelbër dhe turistike, ndërsa aktiviteti 12 guroreve të licencuara do të zhvendoset në një zonë tjetër që do të përcaktohet nga Ministria e Energjetikës. Në të gjithë vendin ushtrojnë veprimtarinë 300 gurore për të cilat u deklarua se do të ketë kontrolle të vazhdueshme nga grupet Task Force. Taksa ndaj Serbisë rrezikon marrëdhëniet mes Kosovës dhe Shteteve të Bashkuara. Paralajmërimi vjen nga ndihmë sekretari i ardhshëm i Shtetit për Europën dhe Azinë Filip Riker. Duke folur nga Shkupi, ai kërkoi që Prishtina të pezullojë taksën 100% në mënyrë që të japet rrugë dialogut dhe arritjes së marrëveshjes për normalizimin e marrëdhënieve mes dy vendeve. Riker thotë se Kosova nuk humbas gjë nëse negocion, por mund të rrezikojë gjithçka nëse nuk ulet në tryezën e negociatave. Ndër të tjera, zyrtari amerikan kritikon dhe Beogradin për qasjen agresive ndaj Prishtinës në negociata. Kryeministri Haradinaj thotë se është faji i të gjithë politikës së Kosovës nëse ka përkesim të marrëdhënieve me Shtetet e Bashkuara. Ai ripërsëriti se taksa ndaj Serbisë nuk hiqet deri në njohje reciproke. Ndërkohë, Kadri Veseli paralajmëroi me rrëzim të qeverisë vetëm që të ruajnë raportet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës.
Problemet mes Kosovës dhe Shteteve të Bashkuara për taksën mund të kenë lindur për shkak të transmetimit jo të mirë të mesazheve të Prishtinës zyrtare nga ambasadorja Vlora Çitaku. Kështu shpreh kryeministri Ramush Haradinaj, i cili shton se kjo situatë me Washingtonin të i kalohet vetëm me njohje reciproke mes Kosovës dhe Serbisë. Kur arrin kesh kuptime, nëse ka përkeqësim, si po thuhet marrëdhënie, atë gjithë kemi një bazë përgjithësisht ta përfshirë ambasadorët. Gjatë një vizite në Gjilan, shefi i qeverisë ripërsëriti se taksa nuk do të hiqet deri në njohje, pavarësisht presionit të madh ndërkombëtar. Jam thellë i bindur që do gjendet një mënyrë me u rikthy dialogu, për shkak se edhe Serbia edhe ne aspirojmë antarësimin në BE, mos mu lihet ose mos mu kushzu me taksën, edhe kërkojnë ndihmën e gjithëve që të rikthehet dialogu. Ndërkohë një paralajmërim serioz i erdhi Haradinajt nga partneri i koalicionit qeverisës Kadri Veseli. O tëna qeverit munën me ecë për atë punë për si shkon po stili. A si qeverit kështë, për me fjalë, unë jam, jo keni vrejt jam të rihik për këti debati, po më vjen edhe turp për faktin se si po e trajtojnë qytetarin tonë. Ndër të tjera, Veseli tha se Kosova do t'i përgjigjet Serbisë ashtu siç e meriton me masa reciproke. Taksa 100% e vendosur nga qeveria e Kosovës ka dëmtuar rënd ekonominë e Serbisë, një gjë e tillë u konfirmua nga vetë ministri serb i tregtisë Rasim Ljajić. Ai bëri me dije se Beogradi ka pësuar mbi 100 milion euro humbje që prej hyrjes në fuqi të kësaj tarife tregtare. Ministri thotë se Greqia, Hungaria dhe Slovenia janë përfituesit më të mëdhenj të kësaj situate. Këto shtete kanë dyfishuar eksportet e mandrave të tyre në Kosovë që nga vendosja e tarifës 100%. Mundësia që Donald Trump të shkarkohet nga detyra dhe të ndiqet penalisht bëhet gjithnjë më reale sipas CNN. Kreu i Shtëpisë së Bardhë akuzohet se ka penguar drejtsinë dhe ka abuzuar me pushtetin. Impeachment i presidentit amerikan Donald Trump duket më shumë se thjesht një mundësi teorike. CNN në një analizë shkruan se demokratët do të nisin një hetim për abuzim me pushtetin, që shumë thjesht mund të transformohet në një proces serioz, me kërkesa të mëdha për dokumente nga qeveria Trump, familja dhe perandoria e tij e pasurive të patundshme. Presidenti reagoi për këtë situatë duke sulmuar demokratët dhe CNN. Ngacmimi i presidentit nga demokratët e çmendur është në nivelet më të larta të historisë së vendit tonë, në të njëjtën mënyrë dhe nga media më e korruptuar dhe e ashpër që ndonjë president është përballur ndonjëherë. Kjo erdhi pas një jave në të cilën dëshmia e ish avokatit të Trump, Michael Cohen, cënoi paprekshmërinë e kreut të Shtëpisë së Bardhë. Drejtuesi i Komitetit Juridik të Dhomës së Përfaqësuesve Jerry Nadler, i cili do të udhëheqë procedurat e mundshme për shkarkimin dhe ndjekjen penale të presidentit Trump, i ka ide të qarta. Është shumë e qartë që presidenti pengoi drejtësinë. Ai u referua shumë herë hetimit të Mueller si gjueti shtrigash. Trump u përpoq të mbronte këshilltarin Flynn nga hetimi i FBI-s. Shkarkoi Comin në mënyrë që të ndalonte hetimin për Rusinë. Deputeti demokrat thekson se duhet ende shumë punë për të arritur tek impeachment, por një zhvillim të tillë e sheh të realizueshëm. Flasim për sport. Në një konferencë të jashtëzakonshme, Federata Shqiptare e Futbollit i bëri thirrje organeve të qeverisë të rikthejnë policinë e shtetit në stadiume. Nisur nga ngjarjet e javëve të fundit, FSHF bën me dije se gara në kategorinë superiore mund të pezullohet në rast se autoritetet nuk do të marrin masa për ngjarje në stadiumin e Kamzës. Federata Shqiptare e Futbollit dënon me ashpërsi ngjarjen e ndodhur në përfundim të ndeshjes Kamza Laçi, atje ku arbitri kryesor i takimit Eldorian Hamiti u dhunua nga tifozët e Kamzës. Organi më i lartë i futbollit në vend kërkon rikthimin e policisë së shtetit në stadiumet shqiptare, si dhe kërkon nga Komisioni Disiplinës ndëshkim deri në ekstremitet për përgjegjësitë e asaj që ndodhin në stadiumin e Kamzës. Kërkojmë nga policia e shtetit ndërhyrjen dhe mbarvajtjen e rendit në stadiume. Kërkojmë nga klubet anëtare që të marrin masa sa më të mira organizative, gjë që ndikon në mbarvajtjen e ndeshjeve. Kërkojmë nga komisionet të jenë sa më të ashpër në dënime disiplinore. Kërkojmë nga organet e drejtësisë, këtë me forcë, të zbatojnë ligjet e shtetit shqiptar për shkelësit dhe bashkëpunëtorët e tyre. Vëmë re me shumë shqetësim se policia bën një trajtim selektiv të klubeve. I të njëjtit mendim ka qenë edhe kryetari i shoqatës Bashkimi i Arbitrave Shqiptar të Futbollit, Tahir Kastrati, i cili u shpreh se jeta e gjyqtarëve në Shqipëri është në rrezik të vazhdueshëm. Është një moment i vështirë i futbollit shqiptar.
është mos them një ngjarje shumë me rënd. Jeta e gjyqtarëve është në rrezik. Kategoria superiore rrezikon pezullimin e përkohshëm nëse autorët nuk vijnë përpara përgjegjësisë. Dhuna në stadium është kthyer në një lojë me 2 porta mes Federatës së Futbollit dhe Policisë. Pak kohë pas akuzave të Federatës, policia ja ka deleguar fajin vetë Federatës për organizimin e garës në impiante që nuk janë të përshtatshme. Sipas policisë, vetëm 2 nga 59 stadiume në të gjithë vendin plotësojnë kriteret. Por policin FSHF nuk garanton kushtet e sigurisë dhe nuk merr përsipër asnjë përgjegjësi si aktore kryesore e organizimit të aktiviteteve sportive. Pjesa më e madhe e organizatorëve të ndeshjeve dhe terreneve sportive nuk përmbushin detyrimet minimale për organizimin dhe sigurinë e një ndeshje, duke fajsuar Federatën për gjithçka ndodhi të dielën e 3 marsit në Kamës. Policia ka kërcënuar dhe institucionin që drejton futbollin se përveç personave që ushtrojnë dhunë në stadiume, do të merren masa të ashpra edhe për përgjegjësit për mosmarrjen e masave. Sa i përket dhunës në ndeshjen Kamza Laçi, policia thekson se shkaktarët e incidenteve që degeneruan në dhunë janë vetë organizatorët, ku arrestuan 4 pjesëtarë të stafit organizator të takimit. Fiorin Durmishaj, sulmuesi Kuqezi, i cili po shkëlqen në kampionatin grek, është kthyer në çështje teksa në Greqi janë të sigurt se futbollisti do të përfaqësojë shtetin helen. Këto kanë qenë në fakt fjalët e trajnerit kombëtarisë greke, Angelos Anastadi, i cili tregon se ka nisur procedurat për të pasaportizuar Durmishajin dhe se vetë dëshira e lojtarit është të luajë për Greqinë. Por trajneri Kristian Panucci do të shpall pas pak ditësh listën e lojtarëve të grumbulluar për ndeshjen ndaj Turqisë dhe sipas burimeve jo zyrtare, Fiorin Durmishaj është pjesë e 22 lojtarëve të thirrur. Juventus nuk njeh rival në Itali, Bardezin i dhan fund garës në kampionat pas fitores 2-1 ndaj Napolit në një sfidë që i pati të gjitha nervozizmin, kartonat, penaltit dhe sistemi VAR. Juventus ja doli të triumfoj me golat e Pjanic dhe Emre Can, ndërkohë që për napoletanët shkurtoi shifrat Callejon. Elsej Dysa e mbrojtësi Kuqezi u aktivizua për 90 minuta në këtë takim. Me këtë fitore Juventus shkon në 16 pikë diferencë nga Napoli vendit të dytë dhe vendos praktikisht duar tek titulli tetradhazi në Serie A. Partizani në volejboll për femra dhe Erzeni Shiaku tek meshkujt janë fituesit e këtij edicioni të Kupës së Republikës. Në finalen e femrave, Partizani triumfoi përballë rivalëve të Mirditës, ndërsa Erzeni mposhti Partizanin e meshkujve në ndeshjen finale. Kupa e Shqipërisë në volejboll ka kurorzuar kampionët e rinj. Tek femrat është Partizani skuadra që ngre lart këtë trofe për të dytin vit radhazi. Skuadra e trajnerit Roland Tarja mundi 3-1 në finale e rivalet e Mirditës, një skuadër pretendente edhe tek titulli kampion në kampionat. Vajzat e Partizanit kishin një marsh më shumë se kundërshtarët në lojë duke u treguar më të sakta në përfundimin e pikëve. Si rrjedhoi kupa shkoi në duart e tyre. Ndeshja finale në sallën Feti Borova u ndoq nga qindra spektatorë që shijuan emocionet e këtij kompeticioni. Dërsa tek meshkujt fituesi Kupës Shqipërisë për edicionin 2018-2019 u shpall skuadra e Erzenit. Klubi nga Shiaku u përball në finale me Partizanin sikurse në finalet e titullit në edicionin e kaluar, por këtë herë Erzeni nuk hasi vështirësi. Ata triumfuan pastër 3-0 me sete të mbështetur maksimalisht edhe nga tifozeria e shumtë e ardhur nga Shiaku. Skuadrat mbërritën në finale pas fitoreve respektive ndaj vllaznisë së Shkodrës dhe Tiranës. Kampionët e Shqipërisë ishin dukshëm superior në parket dhe rikthehen kështu tek fitimi i Kupës së Shqipërisë pas plot 20 vitesh. Këngëtari i grupit të famshëm Prodigy, Keith Flint, është shuar papritur në moshën 49 vjeçare. Artisti është gjetur i pajet në banesën e tij në Britaninë e Madhe. Lajmi është konfirmuar nga policia angleze, sipas të cilës nuk bëhet fjalë për një vdekje të dyshimt, por për një vetvrasje. Flint ishte shpirti i grupit muzikor britanik që shkëlqeu në vitet 90 së bashku me themeluesin Liam Howard. Ai ishte shumë i njohur për stilin e tij të veçantë në performancat ndesëse dhe për pamjen e jashtme. Tanja Porja na njeh në vijim me parashikrimin e motit për nesër. Mirëmbrëma të nderuar shikues të A2 CNN, jemi sërish së bashku për të njohur me kushtet e motit, por në vijim dhe ditën e nesërme. Kthjellimet në fakt mbeten dominante edhe nesër, kjo deri në orët pas mesditës, ku pritet që vranësira dhe shirat e përkohshëm të shfaqen fillimisht në veri dhe pjesërisht në zonat qendrore. Ndërkohë zonat jugore do të vijojnë me kthjellime edhe në pjesën e dytë të ditës së nesërme. Temperaturat nesër në mëngjes rriten ndjeshëm me 4 apo 5 gradë Celsius, duke bërë që në zonat malore
Temperaturat minimale të ngjiten ndiheshin mbi 0 gradë Celsius, ndërkohë në mesditë temperaturat do të ruajnë pak a shumë vlera konstante, ku mbetet minimumi 19 deri 20 gradë Celsius. Për sa i përket kontinentit evropian, për ditën e nesërme vijon me kthjellime në zonat jugore, por edhe në lindjet e Europës, ndërkohë shira do të lokalizohen në zonat perëndimore të Europës, si edhe pjesërisht në gadishullin e Ballkanit. Por rreshje dëbore priten nesër në veri dhe pjesërisht në zonat qendrore, kryesisht në zonën e Alpeve. Temperaturat vijojnë të larta në jug dhe juglindje të kontinentit, por mezita sjell një rënje të ndjeshme të temperaturave, kjo në Europën qendrore duke përfshirë deri poshtë Italinë e veriut. Kjo ishte gjithçka e përgatitur në lidhje me kushtet e motit për ditën e nesërme në Shqipëri rajon, por edhe në rang kontinenti. Bashkë mirupafshim. Dhe ne kemi ardhur këtu në fund të kësaj hapësire informative, ju kujtoj edhe një herë zhvillimet më kryesore të ditës. Presidenti Ilir Meta e konsideroi situatën aktuale politike një krizë kushtetuese, institucionale dhe politike. Kreu i shtetit i bëri thirrje e partive të bëjnë hapa pas dhe të dialogojnë për zgjidhjen e krizës. Opozita përgatitet të protestojë sërish nesër përpara kuvendit aty ku do të zhvillohet seanca parlamentare. Lideri demokrat Lulzim Basha paralajmëroi se nuk do të njohë vendimat e kuvendit. Nesër betohen deputetët e rinj nga lista e LSI-s. 2 ditë pas vetë dorëzimit për vrasjen e ndodhur në blog, gjykata la të lirë Ervin Matën, 31 vjeçari, dëshmoi para grupit të timor se nuk ishte rritje me vrasjen dhe se ishte larguar sapo dëgjoi të shtënat. Tension në marrëdhëniet mes Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Kosovës, Haradinaj fajson ambasadore në SBA, ndërsa Veseli paralajmëron se kriza me Amerikën mund të sjellë rrëzimin e qeverisë. Donald Trump në vështirësi, demokratët paralajmërojnë nisjen e një hetimi të ri për abuzim me pushtetin, presidenti amerikan rrezikon shkarkimin dhe ndjekjen penale. Federata Shqiptare e Futbollit akuzon policinë e shtetit se bën trajtim selektiv të klubeve gjatë sfidave të futbollit dhe kërcënon me ndërprerje të kampionatit. Sipas policisë, faji për dhunën në stadiumi është i vetë FSHF-s që nuk garanton kushtet e sigurisë. Ju kujtoj gjithashtu se për zhvillimet më të fundit nga vende rajone dhe bota mund të klikoni në çdo kohë në faqen tonë zyrtare në internet @2cnn.com. Ne kemi ardhur këtu në fund të ditarit të orës 19. Faleminderit për vëmendjen tuaj. Bashkë mirupafshim.